A i shëgjonat që janë të të rrethu, që janë për rreth tejet, që janë mërënsin tane. Po adin si je i mushun dhe e mushun me mrekullinë, me gjonat tjerë sa konçme, kaq fantastike, sa janë vu për ty, një ty, për me të nërtu, me të zbukuru, me të po tejet fantastik në gjeshka. Pra na jepi pra, mos rritu mytë në gjonat vogla, marina boshe, por fillo nërto, fillo përdori të elemente, mos u ngurtso, mos u mëllë marina tuja, mos u mëllë në zemrën tanët ngurt, le në zemrën të lirë, sepse një zemrë e lirë është e aftë me dalu gjeshka, është e aftë me nje, është e aftë me kuptu, e është e aftë me nërtu, me grimca, me gjana, histori dhe ngjarjet pa përsëritshme. Mrekullinat janë vu për ty, një ty, për me thanë se sa e rëndësishëm, sa rëndësishme je. E me to, lutem, bane jetën të mrekullueshme të bukur.